banesa në qytetin e Durrësit, ndonë se janë konsideruar si të pabanueshme. Madje, në hyrje të tyre është vendosur dhe një tabel, ku është përcaktuar qartë se janë të rrezikshme dhe si pasoj nuk duhet të hyjë askush, janë të banueshme sot nga banorët. Kryefamiliari kësaj banese, këtu në lagje me numër 3 të qendrës të qytetit të Durrësit, na deklaroi se nuk ka asnjë mundësi për të gjetur një banesë me qira pasi i kanë kërkuar 3 muaj para pagim. Në këto kushte, ai dhe familjarët e tij janë të detyruar të jetojnë në këtë banesë. Ne në ndorë hoteli, se i kishtë edhe në urdhër në bashkia, që të qenë në për hotelet, ndihën. Dhe në ndorë, ne kërkum shpia me qera, jo sot, as dje, po dita tjera, kemi kërku shpia me qera dhe kur bje koha i do 3 muaj, parat në dorë, u s'kam kohë gje parat në dorë. Sa veta qëndroni të kjo banesë? 3 veta jemi në motër. Tu jetojmë erë dhe më këthymë, po jetojmë tu të shi si me thonë. Qari ka ndodhur banesës nga tërmeti? Nga tërmeti e ndorë në të pabanushme, edhe bëmë të dokumentat me i fjarë që duhet me bo, edhe të shi kemi ngellë si gëheu, zogur si për ujë, si të thamundë. Nuk di nga të iki, me zdi nga të shkojmë, se s'kemi shpi. Ndërko që ju dispononi një dokument zyrtar që banesa juaj del si e pabanushme? Po, si mas tyre dokumentet që kemi ndorë, banesa ime ka dalë e pabanushme. Rezikshemi dhe kështu që dytyrimisht ne jemi në halë, nuk di ku qatë veprejme, as di nga të shkojmë. Rrugë zgjidhe s'pana e apin, as ke komuna, as ke bashkia.